seri në ndryshimesh antikushtetuse ligjore për të manipuluar tenderat e rindërtimit dhe për të vjedhur parat gjatë pandemis. Të pak të në 5 apo 6 herë, gjdo kërë me sensin më të vogël të normales, do të kishtë të dëndorheqen. Të pak të në 5 apo 6 herë, gjdo drejtsi sa do pak funksionale, do të kishtë të martë pandehur. Por, edhe këtë vidu të ambyllim, për fatë keqë, me autorin, zbatusin dhe përfitusin kryesor që i lith të gjitha këto gjera bashk, skandalin e inceneratorve që doli fiks ashtu se që kishim para e raimuruar ne, një afer përmes një grupit strukturuar kriminal dhe një grupit politik për gjështë vatur në 400 milion e euro për të varfruar mëte i Shqiptarët. Një masakrë zjedhore akomat pahetuar dhe akoma pa fajtor me pranga në duar. Me një komision të blokuar qëllimisht, një komision hetimor të blokuar qëllimisht për të penguar të vërtetën. Me një tjetër komision hetimor atë të, të qështjes beketi, po kështu të blokuar nga frika e djeramës për përgjësive ti dhe bashkëpuntorve ti në mbi 120 milion euro të tjera të shqiptarve, që duhet të shkojnë në gjepat një individi për shkak të luftës personale të ediramës me të. Me mira familje, akoma në në traumën e një tërmetit ndodhur më shumë se 2 vjetë më parë, dhe me gjithë Shqiprin në terrorin e heshtur, por dhimshëm, shëndetësor, ekonomik dhe social të Covidit, terror, i cili është disa fishme i mathë për shkak pa përgjëshmëris, të dorëzimit pa kushte dhe zëvëndësimit të ndimës reale, shëndetsore dhe ekonomike në veçanti për njërzit në nevoj me propagandë dhe gënjeshtra nga ana e kësa qeverie. Këto të dashur bashkëvjetar janë pasojat e një qeverie që rrinë pushtet pa votën e qytetarve. Këto janë pasojat e asgjësimit të dvetmit mekanizm që siguron përgjeshmëri dhe një qeveri në shërbim të njerëzve dhe jo njerëz në shërbim të qeveris. Kto janë pasojat e masakrës zgjedhore të 25 prillit. Ndajmë për mbyllet të tipë parashtrimi, duhet ju siguroj se pavarësisht përpjekjeve të jashtë zakonshme për nga tërhequr nga të gjitha anët, për nga tërhequr nga rruga, nga misioni ynë, partia demokratike dhe unë mbetemi të vendosur të alëheqim këtë betej dherin fund. Sikunder të kryem të gjitha hapsirat, të vedishëm për gabimet tona, të meta tona, për gjithësi tona, të vendosur për t'i korrigjuar ato në bashkëpunim me zërin kritik që buron edhe nga shoqëria, që zbashku ne shumica dërmuse e shqiptarve që duan ndryshim, që duan fundin e tranzicionit, që nuk mund pranojnë më një tjetër vit si ky dhe një tjetër fund viti si ky 365 dit më vonë, të jemi zbashku dhe në krah njëri tjetrit për të amposhtur dhe larguar anormalitetin dhe një grush njërzisht që janë përfitusit e vetëm të këti anormaliteti. Për t'i dhënë Shqipërisë Shqipëris brënda kohës më të shkurë dhe të mundshme, jo më rekullinë, por rrugën e hapur të këthimit në një vend normal, me qeveri normale, me pushtetar normal, me shërbime normale dhe me një ekonomi që funksionon dhe prodhon për gjithë shqiptarët dhe jo vëtën për një grusht njërzish. Pyetjet. Osman Staffa, News 24. Zotë Basha, ambasadori Amerikanës si edhe shtetet e bashkuarat e Amerikës në përmjet të dërguaj të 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 për Balkanin përëndimor, Zotit Eskobar, ju njoj njove si të partisë demokratike. Por nga nga tjetër, kërë Ministri Rama ditën e sot me deklaroj se nuk di se me këtë negociojnë partinë demokratike, pra duke në nënkuptuar se nuk ju një juve si kretarë pra të kësaj force politike. Keni ndoj komend për këtë? Pyetja parë. Nuk mund të themë se kam arritur të dëgjoj atë që ka thënë Edi Rama sot, që që nuk kam komend për këtë në vetë vete. Por duat ju them se ëndra e diramës për të patur për balë një parti demokratike të damkosur me non grata nga aleatë ju strategjik nga shtetët bashkuat Amerikës, mori goditjen e parë me nëndë shtator dhe u bë pluhur e hi në kuvendin komtarë partijës demokratike me 18 djetorë ku demokratët zgjodhen të ardhmen. Kështu që ka arsye e jetë nervoz, demokratët kanë zgjedhur të ardhmen, kanë zgjedhur të bashkohen me njëri tjetërin dhe si që thash pak më parë, të bashkohen me shumicën e shqiptarve që do t'japi fund këti tranzicioni të dhimshëm 31 vjeqarë. Do t'japi fund po kështu edhe qeverisjes më të korruptuar në rajon si pas raportit të Departamentit Amerikan të shtetit. Zgjodhëm po kështu të japim fund pandosh dhe sundimit të kastës 31 vjeqare, e cila është dhe pengesa kryesore për ndryshimin, për rotacionin. Në rolin e